Përshëndetje të dashur nxënës, do të prezantoj me saksi sqarojmë disa nga rrjedhjen e formulave mbi poliedrat. Do filloj me prizmin trekëndor. Fillimisht kemi paraqitur rrjetin e një prizmi. Syprina është e barabartë me shumën ndërmjet dy bazave dhe një mbështjellëse. Duke kuptuar nga e shojmë vetë figura se kemi dy baza dhe një mbështjellës. Ndërsa vëllimi paraqet prodhimin ndërmjet bazës B dhe lartësisë H. Duke vërejtur se baza përbëhet nga një trekënd është barabrinjës, atëherë syprina e saj, baza do të ndërtohet nga syprina e këtij trekëndi. An 4, rrenja 4, 3, shifti për 4. Ndërsa mbështjellësi është i barabart me 3 her brinja A her lartësia H. Vazhdojmë me një prizëm tjetër, ky është katërkëndor, syprina dhe vëllimi mbeten në një lloj, ku kemi syprinën e përbërë nga dy baza dhe një mbështjellës, ndërsa vëllimi paraqet prodhimin ndërmjet bazës dhe lartësisë H. Por çfarë është më karakteristike se ndryshoi formula mbi bazën dhe mbështjellësin, ku baza është katror, prandaj mirret syprina e katrorit, an katror, ndërsa mbështjellësi paraqet prodhimin ndërmjet 4, pra brinjët A, her lartësia H. Prizmi gjashtëkëndor, syprina dhe vëllimi pra mbeten të një lojta, pra që të shumën syprina ndërmjet dy bazave dhe mbështjellësin, ndërsa vëllimi prodhimi ndërmjet bazës dhe lartësisë. Por baza, vërejmë se përbëhet nga 6 trekëndqa barabrinjës, pra ndaj, formula është 6 her syprina trekëndqit barabrinjës, an 4, rënja 4, 3, shifti për 4, nërsa më pështjelsi, 6 her brinja A her lartësia H. Do vazhdoj me poliedrat të tjerë, me piramidat, ku se cila nga piramidat ka bazë të ndryshme dhe formulat për kote. Piramida trekëndore, baza saj është e barabart me syprinjën e trekëndqit barabrinjës, an 4, rënja 4, 3, shifti për 4, duke qenë se vrejmë se baza saj është një trekëndësh barabrinjës. Nërsa më bështjelësi, për se cilën nga piramidat vlen RH thy për 2, që është pra karakteristik për të gjithë trekëndqat që rjen nga teorema Pitagoras. Por varsi se qëfar baze ka piramida, atyre edhe do të shënohet numri para. Këtu kemi tre këndësh, prandaj shënohet 3. Ndërsa për të piramida, katërkëndore, kemi bazën të barabartë me syprinën e katrorit, an katror, sipse vetë baza është katror. Ndërsa më pështjellësi, me të drejtë është 4 RH, RH si për 2. Por duke qenë se theshtohet 200 më 4, atëherë më pështjellësi, del si prodhem ndërmjet numrit 2, brinjës A dhe lartësisë H. Ndërsa baza e piramidës gjashtëkëndore është e barabartë me 6 her